Vamos. Jag har ringt med Krudar. Det här är Charles. Krudar, honom heter. Vespa, Vespa. Jag går. Jag går i parkmarken. Nej, det är Orime. Orime. Jam shumë i lumtur që e fillojmë këtë projekt, e cila përfundimisht do ta zgjidhë çështjen e ujit të pijes për 24 orë për lagjet urbane të komunës Prizreni, lagjen Dardania, 11 Marsin dhe 2 Korrikun. Është një investim afër 430.000 euro, do të vazhdojmë me këto investime. Jam shumë i sigurt që ma hasi nuk do të shquhet për munges të ujtë pishëm, vetëm bitin e arshëm do të përfundon, e është e rriti, por do të bëjmë zgjedhjet në mënyrën që mos ndalet për 24 orë as pjesën e hasit, uji i pijes për ato fshatra, po edhe për gjithë komunën e Prizrenit. Në të kohë do të vazhdojmë që Prizrenin ta transformojmë në një qytet i cili do të jetë modern urban, një të kohë një qytet i vizituar nga vizitor, jo vetëm nga hapësirat shqiptare, po nga të regioni, o qyteti ynë më i bukur, do të ketë investime, brenda qytetit, jashtë qytetit, mënyrën që të zhvillojmë një qytet me cilin do të krenohen gjithë shqiptarët kudo që janë, e në veçanti Republika e Kosovës, aq më tepër kur e ka edhe koloritin e një pajtese dhe bashkëtese multietnike. Prizreni është shembull i qytetërimit edhe për regionin. Jemi krenar me këtë punë të kryetarit të komunës, po t'jeni të sigurt se 4 vitet e ardhshme do të ketë shumë edhe ma shumë investime në komunën e Prizrenit dhe në gjithë Republikën e Kosovës. Kryetari Urime, qytetarve e Gzofshin, si u vjen uji i arshin edhe të mirat në shtëpitë e tyre, a një të ngodë do të punojnë bashkarisht. Faleminderit shumë. Komuna e Prizrenit, si çdo herë, ka të reguar kujdes që të shfrytëzoj gjitha burimet e ujit, të cilat si pas mendimit tim janë të bollshme për komunën, jo vetëm për qytetin, por edhe për fshatra, për furnizim me sasit të mjaftushme të ujit. Apotheoz ka qenë, dherën këtë moment, mos furnizimin 24 orë i lagjës Dardania, 11 Marsi dhe 2 Korriku. Dhe ja që erdi momenti të zgjidhet edhe ky problem, dhe qytetarët e lagjës së madhe të Dardanis, lagje më e urbanizuar në qytetin e Prizrenit, qytetarët e lagjes 2 Korriku dhe 11 Marsi do të kenë tani etutje pas përfundimit të ndërtimit të bazeni sasi të mjaftueshme të ujit të pijes. Komuna Prizrenit investon 429.000, 430.000 euro për realizimin e këtij bazeni të kapacitetit 1000 metër kub ujë dhe me këto mjete financiare realizohet instalimi ose vendosja i gypave të gjatësis 1550 metra. Është një projekt i rëndësisë veçantë, po them, prandaj edhe kemi planifikuar këtë shumë të madhe mjetesh financiare nga buxheti i komunës dhe ne ndim knaqësi të veçantë që po e zgjidhim problemin e furnizimit me ujë të pijes të kësaj pjese të qytetarëve të qytetit Prizrenit.